do të krijosh. La situazione... Se ulem unë e di unë, po ti aty Tragjika. Harroje, shife në ëndërr. Të the? Jo, seriozisht. Po. Edhe atje te fotoja bëre të njëjtën gjë. Edhe një herë kur ke qenë, hajde të sqaroj unë. Qaf, kra, qaf. Gerta! Prit, prit, se është, ja, po vjen se është sëmur. Po vjen, po vjen, do vi tha. Ti tani do Po kalosh vjen, këtu. po vjen. Jo, jo, se Gerta kam Po do vjen, kalosh. po vjen. Ka më shumë të bëjë me mua dhe kjo. Po vjen, Po po bezdis vjen. vërtet. Mirë, ata marrin Po më shembull, bezdis se ta marrin shikon se si shembull se ti reagoj. ti e ke zonë vendin tim. Ti Po diku ke vjen, qëndruar. po vjen. Unë unë kam qëndruar A, këtu. nuk po Jozi vjen, nuk ta ka lexoj. qenë aty dhe ta Betohem, shpjegoj unë. unë kam Jozi ka qenë. qenë këtu Ta gjithmonë lexoj bashkë me atë. Lorin. Ja. Dakor? Këtu ka qenë Ameri. Jo, unë i thash, po, Betohem, ashtu E ka po s'kemi qenë, sa ti ka, po ka Jozi qenë, deri ti si vonë. ka qenë. Tani do kalosh Ka atje, qenë Gerta. sepse kur, kur keni qenë Ty ta bashkë të lexoj. dy dhe ne u zum, ti më dole këtu si gangster, lëvizte ti si Ka me qenë unë dhe Gerta, Lori ka këtu. qenë Po, Gerta. Jozi, Hajde. vërtet thamë do t'i falim gjitha se ke ditëlindjen? Po. Jo kaq shumë. Je dhe shumë i gjatë, Është e vëlla. disa ta herë që e bën këtë. Ashtu. Ne. Banor! Si kam vënë re herë të tjera. Do ta them, do ta them se çfarë. Jo, s'më intereson fare, që unë nuk je Kamerën e princeshë. ti. kamerën e ke aty. Nuk je princeshë. As ti. Nuk je princeshë, As ti. se po na sillet sa si Hajde, shumë dy si sekonda, princeshë. Gerta, dy sekonda vetëm. Hajde. Ë, Banor, Dental Med Austria ka vendosur të kujdesjet për buzëqeshjen tuaj Ua, kanë ardhur, janë Sot. këtu. Janë këtu. Janë këtu sepse duke sjell në Big Brother VIP Albania disa nga mjekët e tyre profesionist dhe me përvojë. Dhe ju fton të gjithëve t'i takoni në dhomën e grimit dhe të zgjidhni shërbimet që ju dëshironi për një buzëqeshje sa më perfekte. Unë buzëqesh me Dental Med Austria. Tani, vep do të veprojmë kështu. Do shkojmë të gjithë t'i përshëndesim, pastaj, në bazë të shërbimeve që na janë bërë. I pari jam unë, i dyti është Kelly, e juve me radhë. Se kemi halle të mëdha. Jo, jo, ma thanë, jo, ma thanë këtë, nuk e them unë. Patjetër. Ë? ja sa bukur dukesh ti. Tani s'po puthim dot. a? Ja sa bukur dukesh këtu atje. Çfarë thua? Tani, jo, jo, nuk Se e kam grimi! këtë, Thjesht është disa ta herë që e bën, prandaj më bezdis. Jo, se bëj me kaq, Nuk e betohem. kam, unë vend e kam ndryshuar 700 herë, unë nuk e kam hallin te vendi.